Sekuestrimi I inceneratorit të dhërë Tiranës, reagon kryebashkiaku Veliaj. Kryetari bashkisë të Tiranës, Erion Veliaj, ka reaguar sa u takon akuzave të opozitës për përfshirjen e ti në inceneratorin e Tiranës. Për postë e mohon të jeti përfshirë, Veliaj thotë se SPAK është I mirë pritur në rrugën e zbardjes së veprimtarisë të paleishme të kujto që ka abuzuar në dëm të interesit publik. Histeria e portaleve të Baltës tregon vetëm që baltaxhinjt e udhëhequr nga non grata, se kanë marrë vesh akoma që jemi një epokë tjetër, sekuestrimi dhe heqja nga duart e subjektit privat të impiantit të mbetjeve të Tiranës si rezultat I hetimeve të SPAK është më së miri pritur në rrugën e zbardhjes së veprimtarisë së palishme të kujto, që ka abuzuar në dëm të interesit publik. Bashkia e Tiranës ndërkohë do të vazhdoj pa u ndalur punën për një Tiranë që sot është pasqyrë, pastërtie dhe si rezultati transformimit të sharrës nga një kancer urban në një fushatë sanitare me standardet e duhura mjedisore, koha punon për Tiranën dhe Shqipërinë Europiane, jo për kandilët e non gratave që do të shkojnë drejt shuarjes. Shkruan Veliaj.